Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të mësojmë njësinë mësimore, si ta përshkruajmë dikë. Kjo njësi mësimore gjendet në librin e gjuhës shqipe, Gjuha shqipe 2A, në faqe 56 dhe 57. Fillimisht do të shikojmë një fotografi. Çka mendoni, si quhet ky djali këtu? Sa vjeç është? Në cilën klasë është ai? Çka mendoni, a ka ndonjë shok? Apo është i vetëm? Unë jam Aniku, jam nxënës i klasës së dytë. Unë kam shumë shok, por vetëm një kam shok të ngushtë. Çka mendoni? Shoku i Anikut, a është djali mirë, a është nxënës i sjellshëm, a është punëtor, apo është dembel? Ai quhet Drini, është 8 vjeç. Drini ka flokë ngjyrë kafe të qelët, sy të kaltër, lëkur të bardh dhe është i dobët. Ai është shumë i sjellshëm dhe punëtor. Ne të dy jemi shokë klase. Ne shkojmë së bashku në shkollë. Rrugës flasim për gjëra të ndryshme. Ne gjithmonë ulemi në një bankë. Drini është nxënës shumë i mirë. Ai i ndihmon të gjithë nxënësit kur kanë vështirësi në mësim. Ai është kryetari i klasës. Derisa të vjen mësuesja, ai e merr rolin e saj dhe na mban mësim. Unë kënaqem kur e dëgjoj derisa i na pyet. Ai luan shumë mirë basketbol. Ai vjen nga një familje shumë e mirë. Nëna e tij është mjeke shumë e mirë. Kurse, babai i tij është mësues i dalluar. Ai bën jetë të thjeshtë, ujit lulet, kujdeset për kopshtin, për shtëpinë e të tjerë. Ai është i sinqertë dhe punëtor. Kur të rritet, ai dëshiron të bëhet inxhinier. Unë jam shumë i lumtur që kam shok Drinin. A të pëlqeu përshkrimi i Anikut? Si quhej shoku i tij? Sa vjeç ishte Drini? A ishte nxënës i mirë Drini? Çfar do të bëhej kur të rritej ai? Ju lumt. Tani, ju duhet të hapni librin Gjuha Shqipe 2A në faqe 56 dhe 57. Këtu do të plotësojmë disa ushtrime që kanë të bëjnë me përshkrimin e dikujt. Pra, si të përshkruajmë dikë? Në ushtrimin e parë,
Në fillim, do të tregojmë se çfarë përshkruhet. Pamja e jashtme. Nën A, a përshkruhet koka, fytyra, sytë, flokët? Apo nën B, trupi, gjatësia, shëndeti, pesha? Nën C, qëndrimi, apo veshja? Çka mendoni? Aniku, si e përshkroi shokun e tij? A e përshkroi një herë pamjen se si dukej? Fytyrën, sytë, flokët, apo trupin, qëndrimin, veshjen e tij? Pra, në fillim përshkruhet koka, fytyra, sytë, flokët. Më pas, çka përshkruhet? Më pas, pra përshkruhen karakteristikat që ka. Sjellja, veprimet, emocionet apo mënyra se si flet. Çka mendoni, cila është e saktë? Më pas përshkruhet pra sjellja. Në fund përshkruhen detajet të tjera, si për shembull, gjërat që pëlqen të bëj, gjërat që pëlqen të ketë, të arrij, të merret dhe gjërat që nuk i pëlqejnë. Hajde kujtojmë tani se cilat ishin gjërat që pëlqen të bënte Drini. Në ushtrimi numër 4, ju do të përshkruani një shok apo një shoqe, një personazh apo një familjar. Mos haroni ta bëni përshkrimin sikur Aniku që e përshkroi Drinin. Sa vjeç ishte, si dukej nga pamja e fytyrës, çfarë sy kishte, sjelljen e tij, çfarë bënte, çfarë dëshiron të arrij e kështu me radhë. Dhe në anën e majtë të kësaj detyre ju duhet ta vizatoni. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore nga lënda e gjuhës shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!